Ideja presidentit Kosovës është më thaqi për korrigjim të kufive nuk po gjen për krajen nga spektri politik. Madje kjo ide e thaqit po konsiderohet e rrezikshme për vendin, ku sipas politikanëve kosovar vendi do ta humbte veriun. Së fundmi opozita ka ftuar një seancë të jashtëzakonshme, ku propozohet përmiratim rezoluta me vetëm një pikë e që ka të bëjë me integritetin territorial të Kosovës. Shefi i grupit parlamentar të Nisma Social-Demokrati Bilal Shifi ka thënë se kjo parti do të marrë pjesë në çdo seancë të ftuar nga kushdo qoftë. Nisma do të merr pjesë në të gjitha seancat që të ftohen, pa marrë parasysh ftohen nga kryesia e kuvendit, ftohen apo ftohen nga 4 deputet, pa marrë parasysh a janë seancat zakonshme apo janë seancat të jashtëzakonshme, deputetët e Nismës sigurisht do të marrin pjesë. Nisma po vazhdon që ta mbajë qendrimin kundër ndryshimit të territoreve dhe duke qenë pjesë e qeverisë, do ta mbajë qendrimin që ka. Po thuaj se një zëri të gjitha partitë politike janë kundër shkëmbimit të territoreve, kundër korrigjimit të territorit, apo të kufive, me përjashtim të presidentit. Pra, kur i dëgjon të gjithë, kryeministrin, kryetarin e PDK-s, kryetarin e Nismës, kur i dëgjon partitë opozitare, sheh që ka një konsensus mbashkëshoror, i cili thotë se Kosova nuk do të hyjë në bisedime me Serbinë për territor. Dhe me që është i tillë qëndrimi, pra të gjithë janë kundër, atëherë pse të mos shkojmë në një seancë dhe këtë qëndrim që kemi veç e veç, partitë politike dhe qeveria, ta shëndrojmë përmes një rezolute dhe opozita, ta shëndrojmë në një qëndrim përbashkët. E si pas shefit e grupit parlamentar të vetëvendosjes, Glauk Konjufsa, nëse presidenti tha që nuk do të respekton të një vendim të tillë të kuvendit, kundërshtimin do të vazhdojnë me protesta. Ne do të ngurcojmë dy pika të qëndrimeve si opozitë e koordinuar, dhe më si vetëvendosje LDK dhe PSD. E para, Kosova në kufit e vetë është e pandryshushme dhe së dyti reciprocitet të popujve, të drejtave të popujve. Kështu zgjidhet kjo problem. Dhe më gjithë shka që kanë sërbet në Kosovë, ta kenë shqiptarët që jetojnë brenda Sërbisë. Pra, që kështë reciprociteti popujve në një, edhe Kosova mos më ndryshu kufit në dy. E në anën tjetër, shefi grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Abdullah Hoti, ka njoftuar se para datës 7 shtator, do të ketë seancë të jashtëzakonshme të kuvendit, ku do të propozohet përmiratim rezoluta me vetëm një pikë, ku konfirmohet se territori i Kosovës është një dhe i pandashëm, dhe se askush nuk ka mandat të negociojë për territorin e Kosovës. Ndryshe me 7 shtator, pritet të vazhdojë dialogu Kosovë-Serbi në Bruxelles.